saiu com o Bruno, era o Cascudo. Hajde, ty për t'ja blogaj. Ju e dëgjut si shkam tha në telefon zot Jagi Mehmeti. Shumë arrogant, te për arrogant. Po presi kur zot shpia. Jemi në lagjen Korilla në Prizren. Nive në kanë kontaktu disa banor të kësaj lagje për mendame nive halin e tyre që kanë që një muje gjysma. Si pasoj e qarjes të kanalit të cili është për ujitin e fushave, uj ka fillu të depërtoj në përshtëpit e tyre. E përgjithse për këtë kanal është kompania regionale Radonice. Ne do të provojmë që ti marrim një telefon dhe të pyesim nëse janë në DNI për këtë problematik. Për fillimisht shikoni pamjet. Problemi jonë është uji për vadite prej lumbardhët që deporton për mi shpitë tonë, por rjedhë. Që një mujdit, kemi lajmë rrumë, ka nara i shefi i prizinit, njësis prizinit, ka inqizu, ka ba, na ka mashtu, duroni 3-4 ditë. Ju zgjedhë unë e problemin. Ska, bre me telefon, thirë, bre shkopete, s'kam kur gjandar, unë në Gjakov e qova. Shkoni ju në Gjakov. Shkum të ajë shefi, si isha ty, e caktum datën të nesër mi mu taku me atë krye shefin. Kur morën vërë se ajë ka qenë vetë krye shefi këtu, ka inqizu. Krye shefi i kërë u Gjakovës ka qenë në vizite jo? Ka qenë në vizite? Po, ka qenë, ka pa inqizime. Kur gja? Shkum polici, policia reagoj, e që i patrodhën të firmat tinve, Prizren. Qa kanë ba, qa kanë folë, nuk e di. Inspektorët e thirëm komunale, e vizitun. U që ditën e vata. E kanë ba nëjë proces velvar, kanë janë anku. Alla kur gjo. Shpja e me vjetër, me qerpicja. Veti shtatë erë nëjnë ata. Era po vjenë. Ta notën s'po frej. Pse? Po presi kur zotë shpja. Problem kur kërë s'fët gjatë. Po vjeshtë të na vjenë. Ashtë ashtu për e ujë, po edhe shivi me po, po edhe bora kërë shkryjet. Më shkonë shpia. E kush pagonë ojo atë shpinë? Thira jeme, letre agonë, kush e ka ndorë? Ose Gjakova, drejtoria në Gjakova që është, ose prej prezidenit s'ka kurgja prej njësis atinve. Se aj për në rrenë. Unë dhe të provoj që për mes telefonit të kontaktoj me detyrimin e emergjensave në komunën e Prizrenit, zonin Ramize Shola, edhe me këshyrë nëse kjo, zonja Ramize pra është e informume. Halo, përshëndetje. Në zonin zonin, dhe shka të kanë bërë kjesë në drejtërinë të unë, mirë po për këtë, për sej për kjesë të lori të ndura, vërën që së i badës. Po? Atër është kompetente kompania e badës për këta, është Radonici. Radonici është kompetent. Po, këta banor... Po, flasim për ujnë e vatës. Flasim për ujnë e vatës, është kompetent Radonici. Alo, përshëndetje? Përshëndetje. A, po, flasim me zotin Agim Mehmeti, prej... Po. Zotin Mehmeti, unë jam Leonora, gazetare në Nacionale. Po. Po, ju thras, për me ju pyt, për një problematikë që ka në disa banor në lagjën Korilla, a e në ndjeni? Po, jemi. Edhe, kini ofru zgjidhje ose çka ju keni thënë me bëu qytetarëve sepse gjendja në shtëpitë tyre nuk qenë ka e mirë me sa e pash. Po, nuk është e mirë, po nuk është edhe asë e keqë. Qytetarëve nuk ju mi thënë kur gjo me bëu, sa ta të kanë qka e bëu. Po, na prejtë honës do të filloj me evitu qatë problem të rjedhje su. Po, qytetarët nuk ta banorë më thënë që ju keni thënë 3-4 ditë veç se që një muje gjysë ishë kjo problem. Po mirë dhe ajo, qka ju këmë thonë, ajo ka shku. Tash është, na e mi kompani publike, jenë procedurat, jenë tenderët, jenë... Që shbo thonë, a pe pranën e që i këni thonë, po thu që i ke thonë, po ka shku ajo, s'ko lidhe pse i këni thonë 3-4 dita? Po normal, ajo, që shme e këtym, no, po prej thonës, po thonë, menajshmenti ka vendos me ti një operator, prej thonës do të delë ajo dhe do të... A këni qenë në vizit ju të këto shtëpit? Po. Edhe ju nuk konsideroni që është rëzik nëse të hynë ujë mranda dhe fillon me... Nuk po merëm ato, me ta vlerëson ekipi rëzik shmerinë, su nuk po vlerë, nuk jam me vlerësove. Jo, veç ti e vlerësove pak më parë, the që nuk është asë mirë asë keqë.
Po, po. Unë të dëgjova, do me dhanë të hanën. Jo, po, je institucion publik, a po, edhe dush me na dhanë llogari. Po, jo të jap ty llogari une. Dush me na dhanë llogari, qytetarve jo, gazetarve jo, kujt i jap llogari? Hajde, ty po të jap llogari. Kjo ishte përgjigja e Zotit Agim Mehmeti, veç se u nervozua me pyetjen tonë që ja adresuam për këta banorë. Ju e dëgjuat se çka më tha në telefon Zoti Agim Mehmeti. A ka qenë në terren të jo Zoti Mehmeti? Po, po, ka qenë. Ka vizitu, ka inë qezu. Qysh ka qenë qasja e tina me juve? Shumë arrogant. Shumë arrogant, te për arrogant.